mă, doj! Vim Roma! Roma? O, ilumina e ma vozi për juve! Për mu që m'ka grua? Jo, mërë që pa baldes ke ko! Po thënë rajmë truja e smut! O, te slim e infuzionim! A besoni që shqiptort edhe venat mi kanë hub, veç një ven bol ma kanë gjitë! Më shpëll ti pa lidhje! A ti pse? Si e nesër me më mojtë këtë abilitetin, të rajmë truja pa qëllonë! Kërë, bajram dhe brat muzikë të! Pa të rrë pas për vijëme! Ku më slep njës? Që në avi pi Gjermënijës të më hajtë kontribuaj pak në vend temin, po shfa kontribuajt e vlo. Në Kosovë, vend më të furt nuk ka. Bjen fukara me vjetë, që është milioner. Jetë të jetë po shanë gazetë në foqen i stetit, shtu këtë të qilë. Imaginëni, shkuva. Në Gjermënisë atje kjerët ata mjojnë, atje kete din që 221, mjopin kjerët vishmi në nëshkrim. Edhe e za BMW 221, si m'hin Kosovë, bijat kojshin. Ku e kili prezen e modhe? Edhe bijat me din që jëmë kredit e fit. Po pëngë, ngë, ka postu nërë dhe regullë. Imaginëni, del MG-ja, në Gjermënin shqitje. Halo pa e provu një ploka tje MG-në, në Kosovë me MG-ja t'i livruj në orët. O të furt jim në Kosovë. I vjedhë tri pula, ta në më shteti 5 vjetë burë. I vjedhë 5 milion, ja u bënd që kini në Dubaj. Jetë o jetë, a pet pofësha në gazetë. A më këta që kanë pore të tutën që desin. A besën kanë qef me menu, notën menuj, që shë është vurri. Kë këtri shtuën, kujna kanë mjallon më nedhat. Edhe këmi ere ka posë për një fa regulli. Imaginë e be vike bo be me mikëshyri një shatë shkull. I dhe garsimtorit me bo muhali djolljem. Kështë të shohë dhe njerë, përveç, puf, dhe ke futja shuplok, rryqat muri pështetja. Ta është para me ndeli, që vëtë në zonë si thënë gjomat e shkullës, edhe vjen prindit e shkulla. Qërë djolljem, ko drejt shkullën me kol, unë e ta paguj nuk ka problem, ama djollit mes mi mësha shuplok. Qëfar prindit kje ka duku fmine vetë me së gjomin shkullë? Pa këta asë biznismena s'jën, këta janë kinder biznismena. Një gumë e komisheli, një gumë të sova, një gumë të kinës. Dhëmë të vetë nuk i ndreqin. Po se të të sështë, bo se e se s'ko lidhje se shtrejtë. Halo, buri e kinë kërë e hanë që ashtë nuk përgutë. Imaginën e farë biznismena këta. Shkojnë taj në autolorje, tri ure pre dashnurën të frizirka, mi ndreqë fluktë, kërë shkën ati në autolore, këshyrë komë në gojmë jashti. Apo vëllë i gabim, hajtë thuni. Shkën ati në autolore, e shef, s'ma ke fshiqë të mirë, s'ma ke fshiqë të mirë. Hajtë slavë nuk është bre. Edhe e ka qëllë një autolore, për i dore, punë e ko. Oh, ta shkaj qëkaj pak Shqipni. Hajtë ta shkaj pak Malarë, që ne i ka Saronda. Hina që të meni vend, asha keni palomat lakta. Kër më ka bu, o t'i Kosovar, i thuët pecetat e lagura. O, dojt, as grekut nuk i thuët vlo, po ju po abit një dëdë në Shqipni, se ju krejt, me bu mjë dështua për në balkon, një apet me neve i një mësa rëni. Edhe fosh për vitri ishim ledh me kënu plët, ishim ledh këngëtor, ishim ledh artista, o, mi po gjysa astrodës keshin me zërë. O, të është më s'kesh një kështë pëkale një mirë se sa hora vjen një treti. Kërja nisi një unë i tha qako me tretin. O, me tretin a petë këmë në thirë banka. Po më dhëpë të para me ndëj. Mirë dita zëtri, rajmë struja, po bisedaj me zëtri. Po me zëtri një, Allah. Zëtëri e kiri një kësë papaguaj, di që e ka maj motër, për jam në skijim. Do të me rajtë më mshelë, shpinë një 5 ditë, mës me dollë, dhe sa të marrë një bërgjë me loket bërgjë, se këtu në Kosovë bërgjë me bërgjë për lojke.
Edhe desh një sene këmë zbëli. Dy sene pjev kalze dhe përshkej. E pora, matrima se këngëtort në Kosovë nuk kesh. Sa? Për ty zvlen. Imaginani, shka një merë kapori njerit me knu në dorë së mdjoli të asretit, me knu në këdi lajvi shka në me cedi. E dhe ishin 12 njerëzve, për ta bëjshin like njëherë, mas të një ure ku për të rekshin lojkat, për ta hekshin lojkin. No, të një mirë se këmë shku me ndru kamilën, së ta shë këmë... Po e ndihër, pa ma me kur s'kan me shku heq. Ma pruni zotin pleshni mu bo romantik. Këtë në herë thëshin janë një janë pleshni. Bilin pleshni peshjaj. A meritat matë më loja për qëtë romantike i ko Albini. Edha ja falë Rizvanulka. Pasha zotën, fëtëft, eger. O, sa shi? O, qyqë, së më marrë vëjnë asha dhe qyqë.
shka për njët, mëne? E, kam gjetë një loqë për shërbimin! Shka ke gjetë, shka ke gjetë? O, loqë për shërbimin! Shka një loqë, ja, kjo më rekanë zëmë? Ka, ka, për kevi! Qështë një se për loqë, e grej për shërbimin! E, shka një loqë, ja, kjo, se unë më rëdhë i nga për shërbimin! Ma, ma! Edhe Albini e ka... Edhe Albini e kesh pas që sive që kesh pas me rrim kënej. Ah, qështje? Shka është mëre kjo? Qoja ex? Ishe mija me përqon? Shka është kjo qështje? Shka është mëre? Plese, plese shi qiki qana, qakni, ati di oli qiri kërni dite me shuk. Ej, a... Në kam bret kalzë një herë, ati di oli qiki me shuk. Po? E kapit të notin që sishne. Kishe? E pa isha happy, qakum me shoa ditën ato që me ka bo saloni bedota, pëtin, qakum shona ato të ditën, kur për ditën me makti fjollin, pëtin, tani e tani me veti, qa për për kjo që për makti. Pa, veqë të qe? Se ti je këtë pinoj, ta qa përpina i qishë për më këthe fjollin a pëtin, di qishë që dita, mërë ti, dalje, e që qishë i zhigon të pi, vë, zët, te këm morën për drëm, për te këm morën për drëm, te këm qi pak, zalje, pa. Më ka një këllofet edhe a i të birat e gardit. Nal. Nuk ma një në moshka, pa. Të këtë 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 Spanolet kur më ka dhe i reflektori, Sali, a këni rrim të jë? Ha? A këni rrim të jë? Jo, s'kjem bre Sofi, a... Nal ka dal, ka që modhe ja kenis me pia në tëshni? Ka që modhe për Sali për njete bojna, pëllës nga kam jetë edhe shumë, se në kitë këso mu qu, pa pi diqka, për rëzik me dhe dollë me atë pikri, mi po nga të që në për lëps, ti me shtok, hajta mi, hajta mi. Nal, nal, e pëse s'po pi, pëse s'po pi iron? Pëti ajerën të njëtë në kupi ajerën... Për pëse për për shka këta veç kanë dhëmë? Sali, nuk e di shka këta veç me dy gota, Sali. Për dhe veç kanë thonë blishota që aninaj. Kur mëre? Si krina i mihria me motre me burë. Erdhe na? Si krina për dhe bajram dëbër. Kur mëre? Për dhe që kanë i këmira, Sali. Po, shumë? Dhe burra që kërësëm kanë thonë hajde, hajde. Ha? Dhe burra në bikide. Po. Që këtë që? Mosë bëtër, mosë bëtër. Këtë mojtë më vërejtë se je happy, me dy... Pasha, zëti, a për për? Shka për me për kërë se është t'indoj. Por, zëti, në përda, më falë lëllë se ta këmë kësë gjerë. Mmmë, kërë se t'indoj. Pasha, zëti, gjerë të gjerë. Jo, pasha, zëti. Qërë, sali, qërë bre, sali, që që pi, bre, sali, qërë da. Qërë bre, më shpërë. Kërë se t'indoj, që ka Shpirtin, ta! Aja, aja, shek... Për një aftirë i fisë me kondë dhe kondë dhe huja e kiqe dhe këqyri. Qërë me salim e se që dhe këqyri me dhe këm qërë me në këqyri. Qërë! Koko, koko. Uuuu! Uha, ta theja. Jo! E të me i mirë se këse... O, mërë e kjo... E, po, shpirtin, ta! A pëtë me torë dhe rrima? Jo! Qi ju? Po! A pëtëm e torë dhe dhima? A pëtëm me një muzikë veshteni në kërkështja të rheqa kallë, Sali. Po, bre, po. E kallë, Sali. Ka do të bone? Ka do të bone? Pra të leka, heqa që je bëndrije që kardinorin të ahonë të... Qiu e njo, qire, më shëtët. Më shëtët, po. Ja me qitën veshpa, me pi normal. Po, ku me shti se s'ha s'ka rrimë? Vë dreje që të hongë se me postit e s'ha ka rrimë, e shë, Po që bërë sali se me kërëzhej helbë e... Që duhet më koncentru mi e... Po sa koncentru mi për me qëllën me shishë... Që bërë sali që... Po që bërë drejtë që krije ta... Ma bërë në më shë koshë... Po që se me kërëzhej herë... E qaj pasha zëtin... E qaj pasha zëtin e qaj... E qaj... A tërë rrima... Jo halo... Edhe njo duhet për me tërë... Re... Re... Qëve... Kume tu... Qua për si pore, o valohi për dhe me qua dhe i herë. A? Për dhe me qua dhe i herë, o qaj! Qua, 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 qua. Duj qaj, a terë rrima? Jo, halo, terra. O trafën e molle, kje ti dreje që të hongë ta. Hajde dhe njo. E treta vërteta. Aaaa, bëll, hajde e shkujmë. A bënë edhe fak, bre? Uuuu, ja më nësi, do qysh në gëbënë? Qysh në gëbënë, dohën në të plohë. Po për dalisim ka në rini, ju dosht mi dhone. Qua, sari? A mea, qua, bre, sari? Rëtëllu, rëtëllu, hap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 
E ce-i pașa? Arr, îi bacita asta le! Po! Ha? Po, vezi, mi-i fost, hai așa! Mi-i fost? Ia, de mine, de mine, de decret, de decret! Haide, arestare, decret, haide! Sali! Sali!
Sali, sali. Alta ne, që që salona erë? Papa salona, o e dritë o belirit. Kuri me sali, vitiri, e me gzime. E ku kje ma herët e qinqe shumë lesh me të qene. Ma herët e për drëmi, këm kajtë unë i këm piti shise. I këm piti shise për sa zëtë një. Ama bre pas kohë të një. Ama bre pas kohë të një. A e ndrëmi me qire. I e këmë dhe për të e. Ama bre pas kohë. Ama bre pas kohë. Ama bre pas kohë. A përdem, a përdem me një qatë muzikën tash. Po, vole shuta, a përdem, a përdem, a përdem, a përdem, a përdem, a përdem. Kus fa mërë? Ja jo në të hapërë. Po, a s'ka dush, dash muzikë, dash përngoj, loj me shkatëm që... Ama bre, ama bre, loj me qire be. Ama bre. Na le breve shpak, djali kër e këna njës me loj me këna njës. Po që ka përri ka... Po bre, ama bre, ama A përde për muzikë? Për muzikë, për muzikë, për muzikë. Hajde, salje. Që aja bëthën pak? Ha? A, bëthën që, e budollën. Hajde, hajde, gjuar. Koko, koko. Eja. Ha, salje? Ha? Shome mirë. A për një lajsan? Ha? A për një lajsan? Qëtash jo. Ha? Jo, qëtash. Qo, qo, qo dhe hesën inq. Mas qësoj, gotë kime një muzikë. Kime një muzikë. A për një? A për një lajsan? Po, kanis, kanis! Kanis, a? Kanis, me shtë njës! Shtë njës, shkër, shkër! Shtë njës, tje, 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 tje! Ka dole, ka dole! Ha! Halo, njësja! O, mira, mira! Ha! O, mira, mira! A për të përshëndet muzika? O, shumë! A kanis! A kanis! O, mire, une, shumë kam! Kus e përmeni rakin, bre? Ha? Rakin, kus më përmeni? Ja, unë është përni sënëne! Ha? Esh muzika jo atë që përpërnë dhe sënës përni. Ua, kus... Shumë kam ti... A që ke përmeni rakin, ja? Ha, dhe sënës përni sënë! Ua, mosh ma fort, zote! Mosh ma, bre! Ha? Mosh ma! Ua, mosh ma, moni... Sali, vesh pak! Vesh pak, sali! A jë të lidër, sënë! Ua, rakin! Ha? Rakin, përni! Po, që aki ti? Që aki mëre? E, më kërtu në i vërrim. Salir, a përde me ndërru muziken? Qo edhe njo, qo ndash me ndërru muziken? Po, se raki ja bëdë vetën, qire njo? Na, njo, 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 dhe, njo. Jam dhe me raki, amaman, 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 O se në ty unë, o maj Sofie, a në kashni O se në ty unë, o maj Sofie, por kamra në kashni Prishtë anë të katër tëtë. Kina vlej konë për konë. E shonë dhe që s'keme vlej? Sonë të kismet. Tinë si njerën e naltë. A e? Po. Ja me kojtë në unë një qërë. Hajde shonë. Shonë që të hetë.
faci portokale, mos mi mai dyshit për dhe muj faci portokale. Mos u trem se na keni muj hana për mi hanë. Mos u trem se na keni muj hana për mi hanë. Munë bashkën bini molla qeli kam do fili. Munë bashkën bini molla qeli kam do fili. More djalin Kosovarin, more matë mirin. More djalin Kosovarin, more matë mirin. Cinque ritorno lei ti moi vetu margaitane moje mbushura flori moi bukura kosovare moje mbushura flori bukura kosovare. Ali bukur djali.